të shtiu kongresin. Jemi kthyer në studio. Në vitin 2017 do të kuptojmë se si funksionojnë një pjesë e diplomatëve tuaj në Shqipëri dhe jo vetëm. Në vitin 2017 Edi Rama, pasi kishe bërë deklaratën e famshme kundër Donald Trump, duke e trajtuar një çmendur, me idenë se ky nuk zgjidhet president. Fill pasi Donald Trump shkoi në shpinë e bardhë, Rama kontaktoi kompaninë që ishte më afër presidentit Trump, Ballard. Kemi dokumentat kuraj kontrakton këtë kompani si kompani lobuse për llogaritë e Partisë Socialiste dhe firmëtari është CEO i Ballard dhe Endri Fuga në emër të Partisë Socialiste dhe të zotit Rama. Por çfarë i kërkohet kompanisë? I kërkohet që ambasadori amerikan Donald Lu të mbajë qëndrimet që donte zoti Rama për reformën në drejtësi. Pra, kompania lobuse që kishte kontraktuar Edi Rama do binte ambasadorin amerikan Tiranë të mbante qëndrimet që zoti Rama i kërkonte për reformën në drejtësi. Fatura është rreth 140.000 dollarë, fillimisht në KQZ nuk ishte, pasi ne bëm kërkesat ata thonë që është e pasqyruar. Gjithsesi, ky nuk është lajmi. Lajmi është që me 17 maj, ditën që Edi Rama dhe Lulzim Basha firmosen marrëveshjen e famshme, duke u mbyllur bashk pa asnjë njoftim, eksakt në këtë ditë kompania lobuse Ballard, e kontraktuar nga Edi Rama, ka kontaktuar plot 4 herë ambasadorin amerikan Donald Lu. Për të sqaruar më konkretisht se çfarë ka ndodhur dhe çfarë janë këto dokumente, Romir Saraqi, kryetari i Sytë Shmarr, eksakt në këtë gjë dhe do na bëjë një seri më të thellësishëm. Por thelbi është ky. Rama kontrakton kompaninë afër presidentit Trump, që kjo e fundit të siguroj që ambasadori amerikan Tiranë do mbaj linën që do zoti Rama. Dhe eksakt në ditën më të vështirë të zotit Rama, me 17 maj, kur gjitha partitë opozitare u mblodhën në sërinë e kuvendit dhe nuk pranojnë të hynë në zgjedhje, atë ditë, ambasadori amerikan është kontaktuar 4 herë nga kompania lobuse zotit Rama, dhe po atë ditë, zoti Basha braktisi opozitën, e cila kishte kryqëzuar Edi Ramën, dhe shkoi dhe u fut takim vetëm me Edi Ramën. Atë natë ndodhi marrëveshja 17 majit. Rëmir. Në fakt mund të arnisë nga kontrata. Kontrata e bërë është pikërisht për kontrata 140.000 euro e firmosur nga Endri Fuga është pikërisht për pjesën e konsultimeve për reformën në drejtësi për të lobuar për marrëdhënie të Shqipëri-SBA, por ajo çfarë unë do të ngrija pikpyetjen që në fillim është fakti që në qoftë se kjo kontratë, lobimi, është bërë për marrëdhënies Shqipëri-SBA dhe për konsultimet për reformën në drejtësi, atëherë pse duhej në shkruar kjo kontratë nga Partia Socialiste dhe jo nga qeveria shqiptare? Pasi do ishte edhe si kontratë do ishte më transparente. Kjo është pika e parë, do të thënë që paguan Partia Socialiste për interesat të Shqipërisë. Gjë që duhet të ishte pagesë nga qeveria, pagesë normale lobimi. Për marrëdhënies Shqipëri-Amerikë të paguan qeveria, pse duhet të paguaj, pse duhet të paguaj, se në fund pastaj duhet ndalem edhe pak të disa dyshime të tjera në lidhje me këto pagesa, sepse kur flasim për shumën 140.000 euro, e cila është 140.000 dollarë, e cila është deklaruar në KQZ, okay, mund duket diçka normale, por ka disa gjëra të tjera që ngren hije dyshimi dhe pikpyetje mbi këto pagesa. Dhe çfarë ndodh? Nëse kjo kontrata u firmos, kemi parë që për lobimet në SBA zakonisht paguhet për të ndikuar te zyrtarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në zyrtar të lartë, në kongresmen për deklaratat caktuara. Kurse po për ndikuar atje. Kurse në këtë rast ndodh një fenomen i paparë edhe në lobime për shtete të tjera, që bëhet një pagesë që të lobojë dhe është pajtuar nga Ballard, është pajtuar dhe është marrë si konsulent, është marrë një ish kongresmen republikan, është Robert Wexler, pa? I cili ka mbajtur kontaktet që në marrin në punësimin nga Ballard, është ka mbajtur kontaktet me ambasadorin Donald Lu. Puna, ajo që thatë ju, puna më e rëndësishme aty ka qenë në datën 17 maj. Nëse do kthehemi pak në kohë pas, në 17 maj atë ditë ka qenë goxha ditë intensive për ambasadorin e Shtetit të Bashkuara të Amerikës, që ka bërë takime për rreth 2 ora, 3 orë me zotin Basha në selinë e Partisë Demokratike, nga aty shkoi në kryeministri ku ka ndetur për disa orë të tjera dhe në fund erdhi ky takimi i Ramës me Bashën, që ishte i papritur për atë ditë për gjithë gazetarët. E kupton? Që kishte një ndikim që unë nuk mund të them. Katër kontakte atë ditë që janë të deklaruara pranë farës nga Ballard, që atë ditë është folur në telefon, ka folur Robert Wexler, ka folur në telefon dhe ka komunikuar, dhe ka komunikuar dhe me email
dhe specifikimi është për negociata mes partive politike për para zgjedhjeve lokale dhe reformës në drejtësi. Pra është specifikuar edhe natyra e përmbajtjes së bisedës. Nuk janë dhënë detaje se kush ka qenë përmbajtja në drejtësi. 17 maj 2017. Është për zgjedhjet politike atëherë. Është për zgjedhjet, po. Është për zgjedhjet politike. Po. Dhe është disur për zgjedhjet, pra, dhe është specifikuar. Që ta ketë qartë edhe... Po.